ose ja sanksionet ka për caktuar. Sistemi bashkisë ndërkombëtare me demokratizu Serbinë është insistimi dështum me që rënjët në për institucionet të sigurisë, në ushtri, në administratë, ku do në Serbi, të Rusisë janë aq të thella, edhe aq, do më thonë, nuk ka asë mekanizm, asë ndërkombëtar, asë Amerikan, që për një kohë kaq shkurt mundet me i shkull ato që në ngulit tashë të shqeve. Jo, jo, s'kum nisë më forësit e vetë në nësë, veç për të regaj, që insistimi edhe i Gjermani, edhe i shtetë bashkurat Amerikës, për me ma shumë strategik për me na kriju neve bindin që të në studio dhe në opinion publik që peqortojnë edhe Serbin, se sa që e kanë për qëllim përfundimtar këto. Sepse është e pamundur. Pavdekshme të Çetomir Jovanovicit në këtë studio, GRU-ja ka ma shumë logistikë, se sa Ministria Mrendshme, se sa BIA. Në Serbi. Shka tha Artani, dhe më të nështë shumë e rëndësi. Ajo së vërtet, po përëndimi është ma i fuqishëm sa që. Absolutisht. Nuk dërzohet në qikë. Por me gjithate, ma dje ka përdore dhe bomba. Një investim i tilë strategik, dhe më të nështë në borshtim të cilën e ka kryu Rusia, dhe më të nështë. Është një investim afat gjatë. Unë ju kanë thënë edhe herën e kaluar se nuk është rrimë të Serbia, ne po ta përfundojmë ndaj fjalit dikush. Absolutisht në Evropës. Absolutisht, po efektet janë ende aty. Po përfundojmë në Spanjë as më fort. Po problemi që e kanë potencuar edhe herën e kaluar është pikërisht me librat e historisë, që kanë thënë në klasë 5, në klasë 6 ende mësohet, domethënë nga Serbët, edhe në veri të Kosovës, edhe kudo, mësohet që UÇK-ja është terroriste dhe Ibrahim Rugova ka qenë një terrorist paqësor, domethënë. Ky është narracioni i cili krijohet. Tash imagjinojeni absurditetin edhe shpresën tonë që Serbia do të demokratizohet në një fazë të ardhshme. Ky është qetësimi më i madh, domethënë, po tash është për fazat të cilat na presin. Ndoshta ne kemi shumë më tepër shpresë se pas 10 viteve gjërat do të ndryshojnë, por me të thënë drejtën unë kam një skepticizëm kogja të formuar, domethënë, në kuptim të asaj se si do të pasoj, do të pasoj zhvillime, dhe më thënë, pas një periuda dhe djeqare. Po të kthejmë i procesit të Berlinit. Une, mi ju thënë të drejtën në raport me propozimin Gjermano-Francez, une po e shohë që ka filluar të mbizotroj aftësia njerëzve me kopju. Dhe më thënë, përshka që shumë pak njerëz, dhe më thënë, e kam pa, kush po mundet me pas qasit, dhe më thënë, për mes kanaleve të veta, dhe kjo e bëm pak diskutimin rrët sa i temë problematikë, dhe po më vjen shumë mirë që kjo temë shpresoj që do të hapët dhe do të diskutohet në procesin e Berlinit. Ajo që ka është me rëndësi për procesin e Berlinit është një rikëthemi fuqishëm Gjerman në kuptim të sfidimit të Balkanit të hapur. Dhe një, vetëm njëra nga pikat, pika e tret, e cila ka të bëj me levizin e lirë, të cilën ne e kemi kaluar një farforme si shkarazi, ka të bëj me levizin e lirë dhe letër njoftime edhe me Bosnën, që është i rëndësis dveçantë. Dhe më thënë, një gjë që deri tash nuk e kemi pas. Dhe më thënë që presioni i madhë Gjerman në raport me edhe